Ka mbetur edhe pak javë që ata që u imunizuan të parë, ta marrin dozën e dytë të vaksinës anti-Covid. Por, qytetarët, si kurse dhe mantelbardhët që janë vaksinuar me AstraZeneca, kanë dilema nëse duhet edhe herën tjetër ta marrin të njëjtën apo Pfizerin, një sasi e madhe e të cilave erdhi në Kosovë. Studimet e fundit si pas profesionistëve nuk e ndalojnë kombinimin e vaksinave. Si pas të studimin preliminare, dhe më thonë kombinimi këtëre dy vaksinave është efikas në kuptimin e parandalimit formës simptomatike së mundjes, por ky kombinim njëjtën kohë përcillet me një numër më të lartë të rasteve me efekte anësore, është fjala për efekte anësore të lehta ose mesatare. Mirë po, infektologu Ilir Tolaj thot se përzirja e kurës AstraZeneca dhe Pfizer po të regon rezultatet e knaqme. Studimi spanjol të regon që pas një dozët e vaksinës AstraZeneca, në qofë se vaksinoni me Pfizer, efektet janë shumë fish më pozitive se sa të dy dozat në qofë se i keni Pfizer ose të dy dozat në qofë se i keni AstraZeneca. Këtë beson edhe për një arsye shtesë. Kjo përzierje provokon prodhimin antitrupave nga më të lloj-llojshëm, duke shtuar imunitetin shumë fish më shumë. Por, derisa ende nuk ka rekomandime finale, Vela thot se për kosovarët duhet të merret doza e dytë e vaksinës së njëjtë më të parën. Studimet e para tregojnë që doza e parë nuk të mbron edhe atë shumë nga varianti indian, ndërsa doza e dytë të mbron dukshëm. Prandaj njerëzit duhet të jenë kujdesshëm ta marrin. Aktualisht, Kosova po aplikon dy lloj vaksinash, AstraZeneca dhe Pfizer.